Shkëndia e Tetovës hodhi një tjetër hap të madh për para në garën për titullin kampion në Makedoni. Kukëzint pas humbjes nga vardari u rikësujen të suksesin në kampionat pas imposhten në Tetovë me rezultatin e thel 4-1 shkupin. Shkëndia dominoj derbin shqiptari vlefshën për javan e njëmbëdhjet të kampionatit Makedonas. Golat për skuadrën e qati Posmanit mbajnë firmat e Besart Ibrahimit dhe kapitenit Ferhan Hasani, i cili shënoj dyherë në dërsa miqë të realizuan edhe një autogol me Kriva Njevan. Për shkupin golin e vetëm e shënoj Jasharovski, me këtë fitore shkëndia unë gjitë në kuotën e 28 pikve, duke e shuar sërish në 9 pik avantajin dhe i vardarit ndjekës ku të, të tovarë përfituan nga hapi falsi kampionëve në fuqi të Macedonisë, të cilët unë poshtën një me zero në transfert nga Pobeda, por vardarin në ndryshim nga shkëndia ka dy ndeshje më shumë për të zhvilluar.